Shparë. Heci mor burri qifsha motrën pjell, heci, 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 bravo Reshka. Ndihmoni gjithë njëri tjetrin, o çuna, kujdes i gjyn fund. Kujdes i gjyn fund, ta hangsha maskën ty që ma gju, ma, ma qove maskën. Heci, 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 këtë bashk, këtë bashk se na e merr lojën në fund, o çuna na gjyn fund. Hec shkojmë një 100.000 pikë se mos i gjyn luan në burr. Gjithë bashkë, o çuna goca, gjithë. Po gjithë qifsha motrën pjesë e theva komplet tavolinën. Këtë bashkë, qetash, qetash, kujdesin fund. Kujdesin sekondat fundit. Karin, ja futem Karin. Ta ha zemrën ty se për ty e rëp, që tash nise me, je polici me qenë kërkim, po me qenë të më kërku gjishin për me më vra. E keni në Instagram çuna, shihni një story, se keni në Instagram, Xhemal Luka bashk. Xhemal Luka, o la qenë, ta ha zemrën, o vlla. Rëp te motrës, rëp shtëpisë, ma ka pre mesi, desh ashtu djali, rëp. Po njerëz do të më njohën nga afër, vlla, pavarësisht se ka pa besë, po njerëz që janë rrit me kanune me sedër, se i ka rrit nana tamam djem, djem nana është nënë e motër, kur s'ta bëjnë pa besin. Janë djem me norma pik muhabeti. Pa i se pa qi motër me gjithë lipsy se pa qi familjen. Jeni në Instagram, në Instagram, Xhemal Luka bashk. Po prit se do publikohen këtë me rrallë. Hame, çaki, hame se si të hangër kar, se dënimi të bon. Ka shpirt me mu, do ta ma që bëthën mirë. O çuna ne shkojmë 70.000 pikë, fut një herë me 3 piksha. Fut një herë me 3 piksha, gjithë bashkë. Tani doli, okej. Shkoni Xhemal Luka, bash, Xhemal Luka bash. Pa bëjë se të dalin këtë me radhë. Hajde, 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 po normal më Kristo po se i shifra pse është me 46000 followers sa. Heci, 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 heci. La qana, o ti, si e pati që ky O ti Makedonia, lishoj dorezën nëse ki jetë Reshka, faleminderit, Ali, Ali, lishoj dorezën. O kujdes, kujdes se na shkruan dorezën. O lishoj Kujdes gjithë bar, gjithë bar, gjithë qitash, qitash, qitash. Hyni këtë bar çuna, kujdes se shkruan dorezën, rob. Rrini nga dishmëri, rrini nga dishmëri, shtoni sekondat pa e pat punën keq. Jepni gjithë bar, shtoni dorezën. Gjuni dorezë, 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 gjuni këtë dorezë, këtë dorezë, gjithë bar. Gjithë bar u afru rob. U afru në në motër. Jeci, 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 këtë bashkë çuna, gjithë bashkë, gjithë, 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 me like, me tre piksha, hajde ta nxjerrim bëje tuar të na çojë karin. Hajde, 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 këtë bashkë, këtë në dorezë, në dorezë. Dorezë se marrun sekonda të rëp. Heci më për siguri se nuk i dihet, pa na merr për 3000 pikë si shparë. Kujdesi, kujdesi në fund, o kujdesi se po na merr. Po pse i shtove sekondat më ti se si gjytën. Heci, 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 këtë bashkë. O, rob të mua, kujdesi, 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 kujdesi. Hale që bo dënimin. Ha që ta ka bo nënë e motër. Alex, trujt zoti, Ali, Lasjanën kryet detyrës, Qorri, Ledin, Noname, Beki, Redi, Davidi, krejt manjak, pasi qeni. O, kanal mirë, ju robt. Bek, Bekim, Bega, respekt, ju rrit zoti, krejt, ju faleminderit për trafik që ta kemi marrë. Ale tash çuna, e çuna mani karin me dorë tani. Jo ka bo zoti risk. A do më e po dhe ti? A pilli mirë për të motra. Që kjo të dalet të ktheje për ne, a kupton, ne di bim me dorë. Ha? Kjo me të morë jam marrë vozë, kemi bërë, kemi zhvënit, po, të rritë zoti. Ma kërë në mishtë i bona, super, mi shpu, mi shë i dopet, edhe mozzarella. Po daj, prit të daj se të dalin gjërat e tjera, se e meriton e rëpshime. E meriton se është pjellë motër njëri. Prit se të dalin tjera.